Të enjtën me 21 mars është mbajtur mbledhja konstituive e kuvendit të komunës së Tuzit, në të cilën është bërë verifikimi i mandateve të 32 këshilltarëve, të cilët do të përbëjnë kuvendin e ardhshëm 4 vjeçar. Raportin e Komisionit Zgjedhor Komunal e paraqiti kryesuesi i seancës këshilltari Gjergj Camaj, i cili pas vërtetimit të mandateve të këshilltarëve e hapi debatën për pikën e rendit të ditës, emërimin e kryetarit të kuvendit. Propozimin për kandidatin e Forumit Shqiptare paraqiti këshilltari dhe lideri i AŠ-s Nik Gjeloshaj, i cili e kandidoi Fadil Kajoshajn për kryetar të kuvendit, duke propozuar edhe kandidaturën formale me 15 nënshkrime. Kjo për Malsinë është një ditë historike, sepse me marrjen e komunës në vitit 1957, sot zyrtarisht konstituohet Parlamenti i Komunës Tuzit dhe prej kësaj ditë nis zyrtarisht që të kemi komunën e plot si kur e kemi kërkuar që 30 vite partitë politike shqiptare. Kryesia e Forumit Shqiptar ka vendos që të në bazë të nenit 25 paragrafi 2 të ligjit bivendqeverisje lokale, fleta zyrtare e malit të zi, dispozita komunale numër 002/18, propozojmë zotni Fadil Kajoshaj për kryetar të kuvendit të komunës së Tuzit. Zotni Kajoshaj ka lindë në vitin 1966 në Dinosh, ku e mbaroi shkollën fillore. Shkollën e mesme ka ndjek në Tuz, kurse fakultetin filozofik në Prishtinë. Ka punuar si profesori sociologjisë në gjimnazin e Tuzit dhe në dy mandate ka qenë kryetari kuvendit të komunës urbane të Tuzit. Është antar i UDSH-s duke pas parasysh kualitetet dhe kualifikimin e tij, besojmë se punën e kryetarit të kuvendit të komunës së Tuzit do të ushtrojë mirë dhe në interes të zhvillimit të komunës së Tuzit dhe në bashkëpunim me të gjithë këshilltarët që janë këtu në kuvend pa marrë parasysh subjektet që i takojnë. Propozimin po ja dorëzoi zyrtarisht edhe kryesuesit të seancës. Faleminderit. Për krahjen e parë për emërimin e kryetarit të kuvendit, ashtu siç e kishte paralajmëruar edhe më parë, edhe këshilltari i demokratëve Shtjefën Camaj, i cili një herë këtë seancë vlerësoi të veçantë, sepse me këtë seancë, siç tha ai, vendosen themelet e komunës së plotë dhe pushtetit të ri në komunën e Tuzit, duke akuzuar PDS-n për veprimet apo mosveprimet e deritashme në Tuz. Qytetarët e nderuar, sot kemi një seancë të veçantë në plot kuptimin e kësaj fjalë, sepse me këtë seancë pra de facto apo faktikisht vendosim themelet e komunës së plot dhe pushtetit të ri në komunën e Tuzit. Pushteti i cili vërtet pra mund të themi se del nga dëshira e lirë e qytetarëve. Pra kësaj herë qytetarët bindshëm zgjellen se të kenë një pushtet të ri, një pushtet pa PDS-n pra. Një pushtet pra pa ata, të cilët gjatë qeverisjes se komunës urbane dhe sfunit e la komunës në kuadrët kryetë qytetit, nuk e merituane me asë një gjanë të jenë ma pushtet. Pra këta zëtnin nga PDS-ja nuk e bane asë një hapë, asë një sen për të vunë bazat apo temelet komunës së plot së Malsis apo Tuzit. Unë si këshilltar dhe pjestar i partisë të demokratve do të përkrahi këtë vendim, sepse do të thjesht do të realizojmë ata që ka kemi folë gjatë fushatës pra, se nëse koalicioni shqiptar i mungojnë mandatet tona apo mandatet ju në bëma pushtet pa PDS-n, ne do të jemi ata të cilë do të përkrahim këtë opcion me motivim që PDS-ja të jetë në opozitë. Edhe pse në përbërjen paraprake ishin partner të koalicionit në pushtet, Partia Demokratike e Socialisteve nuk i dha përkrahjen emërimit të Fadil Kajoshaj për kryetar të kuvendit. Deputeti dhe këshilltari i DPS-s Halil Dukovic deklaroi se do të jenë opozit konstruktive, por i vjen keq që këtë kandidim do ta përkrahet kush që vjen nga radhët e partive proserbe. Prije svega bi zahvalio građanima opštine Tuzi na onom izbornom danu gdje zaista nismo zabeležili ni jedan incident, što će reći da smo zaista postigli jedan demokratski nivo da se znamo i razumijemo i uvažavamo, što je najbitnije. A druga stvar, zahvalio bih i našim građanima koji žive u Sjedinjenim Američkim Državama i vjerujem da su se vratili s ubjeđenjem da su došli u jednu demokratsku državu, jer su došli, glasali, slavili i vratili se, a da nisu imali ni jedan jedini problem. I mislim da je to najbolja potvrda da je Crna Gora demokratska država i da se nalazi na dobrom putu. A što se tiče kandidata,
Što se lično tiče gospodina Kajošeja i partiji kojoj pripada Demokratskoj uniji Albanaca, mi kao Demokratska partija socijalista nemamo ni jednu riječ žalbe na toga kandidata. Da smo imali žalbu, ne bismo ga tri put predlagali ovdje. Naravno, mi nismo sada dio koalicije i ne možemo podržati taj predlog. U skladu sa onim što smo sve zajedno radili, mi ćemo najradije biti uzdržani, poštujući Demokratsku uniju Albanaca, poštujući gospodina Kajošaja. Naravno, žao mi je što će ga podržati nekadašnju našu koaliciju, dio prosrpske partije koja se zove Demokrate Crne Gore. Mislim da to nije njegov najbolji imidž. Kad smo ga mi podržavali, podržavali su ga i nacionalne, ali većinom građanske partije. Danas ga podržavaju samo nacionalne partije i jedna prosrpska partija. Da li je to napredak ili ne, neka svako za sebe procijeni. Këshilltari i Forumit Shqiptar dhe funksioneri UDSH-s Enis Gjokaj, duke i uruar mandatin këshilltarëve, ai falenderoi Lidhjen Demokratike Shqiptare, e cila postin e kryetarit të kuvendit edhe përkundër marrëveshjes i ka lëshuar Unionit Demokratik të Shqiptarëve. Kandidati është i parlamentit, pra është prej radhëve të Unionit Demokratik të Shqiptarëve. Marrëveshja ka qenë që posti i dytë i takoj Lidhjes Demokratike Shqiptare, dhe me këtë rast e falenderojmë, posaçërisht Lidhja Demokratike Shqiptare për lëshim për, dhe më thonë, që posti i dytë i takoj Unionit Demokratik të Shqiptare, dhe me këtë është tregua se forumi ka si primat bashkëpunimin ndërfetar dhe ndërpartijak të forumin shqiptar dhe posaçërisht primat të mirën e Malësisë. Besoj se kandidati veç e ka dëshmua punën e ti me dy mandatet e kaluara, besoj se do të realizoj edhe këtë mandat punën, do të udhëheqi me dinjitet, do të udhëheqi Shqip, pra votat janë dhënë për mua udhëheq Shqip, ne edhe deri tani kemi dhënë atë kontribut, por besoj se me fitimin e partive shqiptarve askush nuk do të humbi, por të gjithë do dalin fitues. Këshilltari i Forumit Shqiptar dhe lideri i LDSH-s Nikol Cama i falenderoi të gjithë votuesit e forumit e posaçërisht diasporën, e cila në këtë proces ka ndihmuar shumë, duke theksuar se 3 marsi ka sjellur pranverën në Malësi. Unë natyrisht urimet e para i kam për gjithë ata që na kanë përkrahur me 3 mars dhe në mënyrë figurative na kanë filluar pranverën e Malësisë me 3 mars, edhe pse ajo sot me kalendar fillon sot. Për këtë duhet t'i falenderojmë nga zemra të gjithë ata që kanë votuar këtu dhe ata që kanë ardhur nga diaspora për të na përkrahur, të cilët falënderoj Zotit, pjesa më e madhe janë kthyer në shëmirën e shtëpiat veta, ka edhe ndonjë që ka prit këtë ditë këtu, por natyrisht janë kthyer të kënaqur me rezultatin, të kënaqur me ata që ka ndodhur, natyrisht edhe me procesin zgjedhor. Por duhet t'i përkujtoj se meritor për këtë në vend të parë janë banorët e Malësisë, qytetarët e Malësisë, pa marë prasysh cilës parti i takojnë. Ti atributohen meritat demokracisë e malit të zi për këtë, është pak absurde, kure kemi vetëm rastin se si ne i kanë prit njërzit tonë në aeroport, besoj ne kemë bata publike dhe keni pa të gjithë. Pra aty është pa, pamja e asaj demokracie, se njëriju që shpre bindje ne vetë, pa përnguar kurken të pritit në atë njërë, në portin, në dërkomtar, në derën ku Malizi takohet me Evropën, nuk ka qenë bashkë demokratike. Ajo që përveç e tjera është karakterizoi diskutimin e zotrit Camajt, ishte edhe teksti i botuar në gazetën Vjesti me datën 21 mars 2019, i cili, si pas Camajt, fletë për tregti politike për postet që do t'i ndajnë forumi, për të cilën Camaj paralajmëroi se do të ngre padi kunder kësaj gazete. Edhe në këtë ditë, dikush ka punuar që forumit t'i fustike në shpinë, por nuk ka muj se forumi është pak maj fort se ëndrat e shërbimve sekrete të kuj do të qofshin. Nuk munden me asësoj shpekulimesh se dikush pas ka ba tregti me këtë stol, me këtë pozita apo me atë, se ne në forum vëndosim si forum. Kemi thonë gjatë fushatës, unë e kam thonë, e kanë për cilat tjeret, unë nuk jam LDSH, unë jam AH, unë jam UDSH, por jam bi gjitha forum, dhe ashtu kemi vendosur. Pra, pozicionet i kemi ndalë dhe do t'i ndajmë ashtu si është Malësia, ashtu si është e mira Malësisë, e jo me tregti të ndyta si kurse e mësuar ata që publikojnë këso lajmesh të fëzishta, jo profesionale, për të cilat do të përfëndojnë në gjyqë.
ju ja besën se për këta vjeshti do të pagoj shtrejt. Lajmin se dikush ka trektuar pozitën e kryetarit të parlamentit me pozitën e menaxherit është tetë qesharake, skandaloze, jo profesionale dhe pa fytyrë. Kaq për këtë. Duhet ju njoftoj se dikush hynë në politikë për të përfituar, për t'ja hjell dikuj. Dikush hynë në politikë për të ndihmuar, për të dhënë kontribut, për të sakrifikuar. Personalisht dhe ledëshe është kjo e dyta. Kështu ka vepruar këtë herë, kështu do të vepojnë edhe në të ardhmen kurdo që të kërkojnë malësia. Unë në fund s'kam të shtoj kësaj se edhe para folë që theki edhe shprehim mirë njohje për këtë që ka ndodhur, mirë po ne si forum do të jemi në shërbim të malësisë. Prandaj, edhe shpresoj rastin të uroj malësinë për komunën e plot që me në fund të realizuam, për faktin se jo me vonë se para një gjysore prej këtu e shmangën flamurin e Podgoricës, që të jemi autonom edhe nga Podgorica. Për këtë uroj malësin, uroj malësoret, kurse administratës e re, duke i uruar për malësisë dhe administratën e re, i dëshoj sukses, duke i thanë se nuk në presin ditë fort të lehta, sepse shumë çka pritet nga ne. Haris Ramović nga radhët e boshnjakve po ashtu deklaroi se kjo parti do të përkrah kandidatin e forumit shqiptar. Kao što je poznato i odranije iz medija, Bošnjačka stranka daje podršku kandidatu albanskog foruma Fadilu Kajošaj. Ovim putem mu želimo čestitati na mandatu. Nadam se da će ga iskoristiti na pravi način, a tome ide i u prilog njegovo iskustvo. Također čestitam i odbornicima na verifikaciji odborničkih mandata. Još jednom pozivam sve vas da zajednički doprinesemo što boljem i efikasnijem razvoju opštine. Këshilltari i socialdemokratëve Samir Axhović tha se nuk do të përkrah kandidatin e forumit shqiptar dhe përveç tjerash në foltore deklaroi se partia e tij deri më tani ka udhëhequr politikë sociale, mirëpo qytetarët kanë zgjedhur politikën kombëtare dhe në të ardhmen si duket do të kemi një pushtet kombëtar. Što se tiče dakle kandidata koji je predložen, mi zaista tu nemamo, ne postoji ništa sporno, imali smo i u prošlosti izuzetno dobru saradnju i komunikaciju sa njim. Međutim, u onoj vlasti, a po svemu sudeći po spekulacijama ili tvrdnjama iz medija, jasno je da ćemo danas imati izabranog predsjednika Skupštine, to jeste jednog predloženog kandidata, gospodina Kajošaja. U toj vlasti koju čine demokrate, socijaldemokrate nemaju šta da traže, niti će ikad tražiti. Također želim da podsjetim javnost i sve vas da smo vodili jednu dosljednu politiku, vodili smo jednu socijalnu politiku prije svega, međutim građani su očigledno izabrali nacionalnu politiku, tako da ćemo danas i vjerovatno u buduće imati jednu nacionalnu vlast i to je naravno sasvim legitimno. Debate ashpër në këtë mbledhje edhe pse ishte konstituive, u dëgjuan nga këshilltari i demokratëve dhe ai i socialdemokratëve, të cilët u akuzuan në baza partijake mjaft të rënda. Akuzat filluan kur këshilltari i socialdemokratëve deklaroi se nuk do të votojë zgjedhjen e kryetarit, sepse ai nuk mund të jetë në një pushtet ku janë demokratët. Nga ana tjetër, këshilltari i demokratëve Shtjefën Camaj tha se nuk ka arsye të tërhiqet sepse demokratët nuk janë në pushtet, por vetëm e përkrahin forumin shqiptar në emërimin e kryetarit. Këshilltari Camaj po ashtu akuzoi edhe ministrin e Arsimit Shehović për thënie që sipas tij i konsideron fashiste. Znam gospodina Axhovića da vas takođe boli to što ste u opoziciji jer ste navikli, vi ste klijentelistička partija i gdje god se neka vlast osvoji, vi ste privezak toj vlasti. Da se bilo šta čupne iz te vlasti, to je vama dobro. A izjava vašeg ministra prosvjete, vašeg Šehovića u Kicu Malesija, fašistička izjava jednog ministra, jednog pripadnika manjinskog naroda, to ne zaslužuje komentar. A vi ovdje izlazite i kažete mi nećemo se demokratama jer dok su oni tu, a zbog čega, recite bilo šta. Nemojte samo da ono što vam kažu u centrali ovdje iznesete, nego argumentovano zbog ovoga, zbog toga, bit će opet, imat ćete neku drugu vlast u nekoj drugoj opštini pa ćete tamo nešto uzeti. Učarit ćete tamo nešto drugo. Vi ste rekli da je izjava gospodina ministra Šehovića
fašistička. Dakle, znate li šta to znači i koliku to težinu nosi da nekoga na taj način etiketirate? Da li vi znate šta je fašizam napravio 20. vijeku? Da li vi to znate, gospodine Camaj? To je prvo što vas pitam. Šta je fašizam? Da li vi znate? To je prvo što treba da odgovorite. I nemojte sebe da dovodite u situaciju da vas gospodin Šehović tuži zbog klevete. Mislim, ne govorim u njegovo ime, ali ja bih to uradio. Dakle, to smo odgovorili. Što se tiče toga da smo klijentelistička partija, naravno da nas ljudi prozivaju za takve stvari, a zašto se svi mi ovdje borimo na izborima nego da bismo bili dio vlasti? Da bismo bili dio vlasti. Koje vlasti? Desničarski ili ljevičarski? Vi ste otvoreno desničarska partija i to je jasno. Znamo šta ste bili od vašeg osnivanja do vašeg zamaskiranja demokratskom ideologijom. Gospodine Ađoviću, htio sam elementarno da ostanem kulturan i da ne kažem ono što je vaš ministar izjavio. A kazao je sljedeće. Da su se demokrate pitale, ili pojedinci iz demokrata, ne bi bilo manjina u Malesiji. Ako ovo nije fašizam, ako ovo nije fašistička izjava, onda ne znam šta je. Pa se zapitajte u kakvoj ste par. Pas përfundimit të debatave vijo i procesi votimit, ku si pas statutit aktual të komunës së Tuzit, votohet me fleta në të cilat mund të shkruaj vetëm pro ose kunder, sepse si pas statutit kështu votohet kur bëhet fjalë vetëm për një kandidat. Kryesuesi i seancës i ftoi njën nga një këshilltarët për të votuar dhe më pas dha pauzë 10 minutëshe, derisa u bë procesi i numrimit nga komisioni 3 anëtarësh. Në votim nuk morën pjesë këshilltarët e DPS-s. Konstatojmë pra se nga 32 këshilltarë sa ka kuvendi i komunës së Tuzit, kanë votuar 22 këshilltarë. 19 janë për, 3 janë lista zgjedhore të pavlefshme. Kështu pra, në bazë të kësaj shpallje, mund lirisht të konstatoj se për kryetar të komunës së Tuzit ka fitua Fadil Kajoshaj. Kuvendit ka fitua Fadil Kajoshaj. I uroj, i gjerëqëroj punë të mbarë dhe eftoj se të vinë e ta marë në fjallë. Parit duhet falendoj në nëmën para folësve, kryetarën e kuvendit Dulqinit Ilir Çapuni që e gjindën mes nesh këtu sot. Ti falendoj gjithë votuosit që ne kanë mundësua mu dhe gjithë dhe t'jemi këtu, po së ashtë dhe më thonë votuosit e forumi shqiptar, që me 3 mars ne kanë lënë votë besimin. Të falendoj forumin shqiptar që po ashtu më propozuan mua nga rallët e Unionit Demokratik Shqiptar që të hëjsi kuvendin e komunës Tuzit. Dhe të falendoj gjithë ata që sot votuan propra, po së ashtë jashtë thëmi korpusit shqiptar dhe një farë mënyret demokratet le partijin boshnjake që e lanë vetë bëtësimin. Falinderit le shpresoj le mi bindun se punën si kryetari kuvendit duke pas parasysh le përvojën time do të punoj në bashkë kushtetutës, ligjit, le statutit se komunës e plotme në fund të Tuzit. Falinderit dhe njëherë. Në seancë ishte i pranishëm edhe doktor Ilir Çapuni, kryetari kuvendit të komunës së Ulqinit, i cili njëherit homologu të ti, zotri Kajoshajt, i dorëzoi edhe dhuratën e parë për këtë post. Doktor Çapuni me këtë rast i uroi këshilltarët e kuvendit komunal duke shpresuar për mbarvajtjen e zhvillimit të komunës së Tuzit. Është një ditë e shënuar, u hoq me paq dhe me vota, flamuri prasmeje, flamuri i përgëricës në këtë kuvend, në këtë shtëpi, dhe sot u zgjodh, thot kryetari i kuvendit të parë, pas sa vitesh, të komunës së fuqi plot të Tuzit. Dhe gëzimi është aq më i madh që do thot partnerët tanë koalicionit, por edhe thot shqiptarët kanë bërë thot shumicën dhe që do të udhëheqin Tuzin në periudhën më të vështirë të Tuzit në vitin në të ardhmen, sepse tani përveç që do të caktohen kufijtë e komunës, përveç që do të caktohet do thot mënyra e financimit dhe zhvillimi, do thot këta kanë një barrë më të madhe, marrët mave, sepse sovrani i ka dhenë një pesh dhe një detyrë për të udhëhequr Tuzin dhe për të mbajtur aty kush është, sepse i shkputur padrejtisht, i shkputur dhe thot ingjerenca e saj dhe dhe thot është një detyrë të cilën duhet të bëjnë me maturi dhe me pjekuri dhe pa konflikte. Çka është shumë e rëndësi është që më ka gëzuar shumë është që është dhënë edhe përkrahja e pa firmosur, pa
e pakundestueshme e Partisë Boshnjake që tregon, do thot, një zbutje tensionesh, një, do thot, mirëkuptim, do thot, mes votuesve. Normalisht, do thot, me këtë, do thot, fillon çdo gjë, nuk mbaron asgjë, po fillon çdo gjë dhe do thot u uroj edhe kolegut tim Fadil Kajoshaj, kryetarit të kuvendit, por edhe Nik Gjeloshaj, do thot, që të udhëheqin të komun drejt fitoreve në të ardhmen. Edhe kryetari i rizgjedhur Fadil Kajoshaj për televizionin Teuta thot se i presin sfidat e shumta në pushtetin e ardhshëm, por që do të jenë të gatshëm t'i dalin ball. Madje rizgjedhjen e tij të tretë e vlerëson e treta e vërteta. Mund të themi kështu në aspektin popullore të treta dhe e vërteta, mbasi që më në fund komuna Tuzi do bëja plot si çdo komun tjetër, do të thonë një dëshirë apo kërkesë ka hmoçme. Sekretari i kuvendit me përvojë disa vjeçare shpresoj se një farë mënyrë do t'i arrisë qëllimit, por kuptoj pritshmërit janë shumë të mëdha, sfida dhe probleme apo hallet pas zgjidhur janë shumë në komunën e Tuzit. Si komunë plot me siguri ka ato sfidat e veta, dhe çdo fillim është i vështirë, por saqërisht do të jetë fillimi i këtij viti do të jetë shumë i vështirë. Por mendoj me menaxhim të duhur, me të mirë fill, do t'i arritim qëllimet e tona. Si forum shqiptar, si koalicion shqiptar, me siguri se prioriteti numër 1 është të ruhet, domethënë, gjuha shqipe në çdo aspekt, por në pyetjet e komunës, dhe në një farë mënyrë të përmirësohet gjendja apo jeta në përgjithësive shqiptarë si mos të emigrojnë, si që kanë emigruar deri më tani. Cilat do të jenë ato masat të cilat mendoni se mund të merren në aspektin ekonomik të parat? Tha që ne kemi probleme të shumë të posa që kënë pyti edhe bugjeti, sepse faktisht dhe në kori kemi bugjetin nga Podgorica, atër do një bugjet e ri ndoshta. Në më thënë, aspektin financiar do t'jenë mjaftë probleme, po sa që ky vit. Por, do më thënë, me një formim apo zjedhët dhe duhur të organeve kompetente, të visionit përgjese, do të zjedhën të gjitha qështje, por duhet kohë gradualisht do të thotë. Në shpresojmë se me siguri do të arritim qëllimet tona dhe bugjeti do të jetë i mjaftueshëm për nevojat tona. Me si kemi, do më thash, probleme çështje pas zilla kërën pyetje çështja infrastruktura. Kemi pas premtime, kemi jo projekte, vite më rallë që kanë ndaj në një vend. Ne të në presën të gjitha ato projekte dhe ato biksynime dhe të duhet një kohë duhur, por dhe një angazhim me të vërtet i mallë që të arritin qëllimet. Të shtunën me 23 mars në ora 12 do të mbahet edhe seanca e radhës në të cilën do të bëhet emrimi i kryetarit të komunës, posti cili sipas forumit shqiptar do t'i takoj Nik Gjeloshaj.